E që t'jem i sinqert edhe bje dakortu me disa nga kolegët edhe me relatorin që diskutimi sot në fakt është një jo i lehtë, sepse është një vijë ndarëse shumë e vështirë për shkak të pozicioneve kushtetuese, rolit, misionit, përgjegjësisë, situatës në cilën ju qëndeni, por gjithsesi unë mendoj se ky është një ushtrim i domosdoshëm. Është një ushtrim i domosdoshëm edhe sepse na i mëson kushtetuta. Është një ushtrim i domosdoshëm se është në të mirë të institucioneve respektive, të pushteteve respektive. Është një ushtrim i domosdoshëm se është në interes të qytetarëve. Është për ne një ushtrim edhe si kuvend që morëm përsipër barrën përgjegjësinë e madhe për ta ideuar, për ta hartuar dhe për ta miratuar këtë reformë të thellë kushtetuese. Që natyrisht dhe secili në këto ndërmarrje të mëdha mban edhe përgjegjësitë e veta, ka dhe sakrificat e veta. Që është normale nëse do të bësh diçka të mirë në këtë vend. Dhe ne që jemi marrë me këtë gjë, sot, kur e shohim, themi që kemi bërë gjën e duhur, ja ka vlejtur edhe sakrificat që kemi bërë. Edhe çfarë na është bërë. Se është e rëndësishme ajo për cilën kemi punuar. Kështu është dhe për ju. Kështu është për ju. Ne morëm përsipër barrën që të bëjmë një reformë kaq të thellë, kaq vështirë, shumë të sulmuar, shpesh herë dhe personalisht, ju morët për sipër me vullnet, me shumë përgjegjësi, një sakrificë, se është sakrificë. Është një zgjedhje për të mision të vështirë. Natyrisht, do të merrni për sipër edhe efektet që ka kjo. Dhe do duhet t'i administroni ato me qetësi, me durim dhe kryesorja me përgjegjshmëri. A ka presion sot? Unë thëj, pa dyshim që ka. Por unë them që nuk ka presion të asaj çfarë po kërkohet të thuhet. Unë nuk jam fare dakord për mënyrën e thënë të gjërave, vendet ku zgjidhen për thënë gjërat, dhe mënyrën se si thuhen gjërat, nuk jam fare dakord. Por, jam shumë dakord me thelbin, me të drejtën që kanë edhe përfaqësuesit e politikës, edhe pushtetet e tjera, për gjykuar për çështje, për interesa që janë në shërbim të qytetarëve. Unë këtë shoh. Nëse ka diçka dhe dikush tjetër shikon diçka tjetër mbrapa kësaj, kjo është një çështje gjykimi. Se nëse do të kishte, nuk them që ka presion, sepse, si që deklaruat ju këtu, ju keni mbështetje të plot ligjore. Ndryshimet që keni kërkuar, paka shumë, ju është do gjithë që do të kërkoni, ju do duhet bëhe, por, jeni mbështetë. Mbështetje infrastrukturore, si as kusht tjetë. Mbështetje financiare, si që pranuat dhe ju, e plot. Koha kur prokurori përgjithshëm vunohej publikisht në mënyrën më skandaloze, kur ministri drejtësisë shkonte dhe merrte dosjen e prokurorit, ka përfunduar. Dhe është gjë shumë e mirë. Është një fat shumë i madh dhe nuk duhet ta lejojmë të ndodhi më. Nuk duhet ta lejojmë ne, nuk duhet ta lejoni dhe ju. Se nuk e lejon kushtetuta, nuk e lejojnë ligjet. Dhe po a ka ndikim? A ka përpjekje? Pa diskutim. Unë them që ka përpjekje për ta delegjitimuar atë çfarë ju bën. Si dhe reformën në tërsi. Ka përpjekje për ta deformuar atë. Ka përpjekje për të intimiduar. Ka dhe përpjekje për të interferuar dhe për kontroluar. Por është e drejta
ose është mënyra se si mund ta shikojnë individ caktuar apo grupe politike caktuar një gjë, dhe është përgjegjësia juaj që ta shikoni atë në bazë kushtetutës dhe të ligjit. Ju jeni të pavarur. Ju a garanton kushtetuta. Jeni të mbrojtur në pavarësinë tuaj. Jeni maksimalisht të mbrojtur. Problem për mua, jo vetëm për organin tuaj, jo vetëm për prokurorët tuaj, por për të gjithë funksionet e drejtësisë, për gjithë gjyqtarët dhe prokurorët, sot është vetvarje. Sot, askush nuk është i varur më dhe nga asgjë. Është i ndaluar me ligj. Por nëse dëshiron të varet vetë, kjo është një çështje tjetër dhe kjo duhet të na shqetësojë. Dhe unë uroj që ju, kolegët tuaj, gjyqtar, prokuror, edhe në prokurorit e zakonshme, ti kenë shpëtuar tashmë tundimit të shkëmbimit të interesave me të tretën. Por puna do të aprovoj këtë gjë. Se kjo ka qenë një nga problemet kryesore. Po i tregoja kolegu ti, Majko, me cilin kemi ndar orë të tëra, kur merresh me procesin e reformës në drejtësi, dhe që ku betejë kryesore nuk kanë qenë gjashtë ligjet e tjera, ka qenë ky ligj. Pris vërtet. Dhe mua më është dashur të siguroj më shumë konsensus të ky se është çdo gjë tjetër. Dhe ja arritëm. Dhe ky është një ligj i miratuar me konsensus. Por kujtoj kohën kur para arsë tuaj shkonin në mëngjes të një kafe në 24 katësh, në drek të një zyrë për balë dhe në darë për fundë ndonit të zyrë atjetë. Kjo kohë është e rezikshme. Dhe kjo kohë nuk duhet këthyë. Dhe kjo kohë nuk duhet lejuar. Dhe kjo është në dorën tuaj për të dhënë përgjigje gjithi diskutimi, sepse besoj që është në këndvështrimin tim është në interes publik, nuk ka lidhje të drejt për drejt me ju, se sa me interesin publik, me interesin e qytetarëve, cilët duan ta shohin drejtsinë të shkëputur nga këto interese, që duan ta shohin drejtsinë të pavarur në jo thjesht në letër, por në realitet, në dhënien e drejtsisë. Raporti i paraqitur këtu i jep një tablo të mirë të treguesve të punës dhe veprimtarisë. Unë personalisht e shoh pozitive punën e vitit të kaluar, për cilën ju jeni sot këtu për të informuar dhe njëkohësisht edhe si një moment llogaridhënës përballë qytetarëve. Shumë tregues dëshmojnë ngarkesën, por edhe angazhimin e prokurorëve. Disa rezultate në luftën kundër krimit të organizuar janë më shumë se pozitive. Janë mjaft domethënëse në këndvështrimin tim për proaktivitetin në hetim, për dorimin e teknikave hetimore të veçantë atje. Dhe kjo është për të përgëzuar, është për të inkurajuar. Ashtu si kundër dhe disa çështje penale në fushën e luftës kundër korrupsionit kanë një fillim të mirë, janë sinjale të mira. Personalisht, zoti drejtues i prokurorisë, zotrim prokuror të prokurorisë posaçme, do dëshiroja një raport jo thjesht statistikor, edhe jo vetëm bilancë shifrash. Dhe ndoshta ne do duhet të vendosim, por kjo është një përvojë e re. E natyrisht, në këtë përvojë është shumë e rëndësishme që të dyja palët, të gjithë aktorët, me një interes të përbashkët, mundohemi të gjejmë më të mirën. Në këndvështrimin tim, është e nevojshme një raport me gjetje konkrete, me problematika, me konkluzionet, me rekomandime për pushtetet e tjera, për shoqërinë civile, për media. Ju bëni hetime. Gjatë hetimit ju konstatoni, ju shihni se si sillen pushtetet, se si sillen institucionet, se si sillen zyrtarët me përgjegjësitë e tyre. E ka të nevojshme, prandaj vini ju këtu, për t'i thënë kuvendit, për t'i dhënë institucioneve lizbatuese, për t'i dhënë ekzekutivit, për t'i dhënë gjithë tyre zyrtarëve, se cila do duhet të jetë vija sjelljes. Pse? Sepse besoj se ndajmë të njëjtin vlerësim, hetimi nuk ka si qëllim në vetvete ndëshkim. Burgu. Edhe kjo ka nësi. Dhe duhet bërë shumë më mirë, biles duhet bërë më mirë për ata që e meritojnë më shumë. Por, hetimi ka edhe efekt parandalus për shoqëri. Ndaj dhe ky dimension është i nevojshëm që të dëgjohet prej jush. Në mënyrë që të bëjmë politika, jo politik partijake, politika të zhvillimit shtetëror dhe shoqëror në interes të së ardhmes dhe të qytetarëve.
Personalisht e vlerësoj dhe e kam mbështesur dhe e mbështes punën e prokurorëve të SPAK-ut. Jo vetëm sepse lidhet me një qëllimin tonë të madh ku unë kam qenë pjesë aktive, siç është reforma drejtësi. Por edhe sepse kanë pasur një fillim të vështirë. Vite të vështira, trysni që unë besoj do të vazhdoj të jetë edhe më e fortë. Por shqyr, në fakt duhet të thënë sa mirë që po ndodhë kështu, sepse na ande nga jam unë thotë që noti mirë sot në dalë të lartë. Dhe ata, por unë besoj se prokurorët e prokurorisë duhet të ndahen nga e kaluara e prokurorisë krimeve të rënda, nga mentaliteti, nga disa praktika që kanë qenë të dëmshme. Edhe sepse nuk janë më të djeshmit për shkak se nuk kanë pasur këtë pavarësi, të garantuar këtë mbështetje, nuk e kanë pasur, për isë vërtetës. Por natyrisht ka nevojë që të tregoj një tjetër përgjegjshmëri, sepse është pozitive sot. Unë e vlerësoj shumë që ju deklarua dhe keni thënë në raport që nuk keni rrjedhë sekretet e timor nga prokurorët. Dhe unë e shoh këtë gjë. Shoh atë gazetarët të dalin në ekran. Natyrisht, unë e kuptoj kur dalin këto që bëhen lajmi ditës, janë dosjet që nxjerrin prokurorët. Ata më falni, avokat. Që me siguri. Por, ama duhet iki koha kur një oficeri policisë gjysore pranë prokurorit bënde në një ditë 20 kallëzime. Në një ditë 20 kallëzime. Jo hetim. Apo kur oficerët e policisë gjysore shërbenin si sekser të prokurorit. Apo kur drejtusi i prokurorisë kontrollonte trafikun e dosjeve, e interesave. Për fatë mirë, këto si kemi sot. Por ama, gjithë kjo provojë negative, nuk do duhet të jemi shumë të kujdesshëm për të bërë barikadë. Dhe është shumë e rëndësishme që prokuroria të krijojnë autoritetin e ligjit. Dhe autoriteti në padyshim kërkon integritet institucional. Nëse ju do arrini ta krijoni këtë dhe jeni në këtë rrugë, unë besoj që nuk ka kush të mund të intimidoj apo të ndikoj në punën tuaj. Dhe në këtë kontekst, unë do duhet të referojmë disa çështjeve konkrete bazuar që lidhet me punën tuaj dhe me raportin tuaj. Në raport trajtohet, konstatohet dhe trajtohet gjërësisht ngarkesa administrative institucionit dhe drejtuesit saj. Edhe është një ngarkesa e jashtëzakonshme nga kjo çfarë ju keni shkruar këtu. Edhe menaxhimi i mirë institucionit në fakt është brenda kufive të ligjit është shumë i rëndësishëm. Tash un kam një pyetje të parë. Në ligjin tuaj në nenin 16 trajtohet mbledhja e prokurorëve posaçëm me detyra përkase, dhe ligje ka konsideruar të një instrument të rëndësishëm në mbrojtjen e punës së këtij institucioni. Pyetja ime është, në vitin 2021, sa herë është i rumbledhja përgjithshme e prokurorëve të prokurorisë posaçme, dhe çfarë çështje janë trajtuar ndër ato që orienton ligji, meqense unë nuk i gjej në faqen tuaj zyrtare. Ky raport që ne kemi për shqyrtim, a është diskutuar dhe miratuar në mbledhjen e përbashkët të prokurorëve? Po projekti i paraqitur për jush për ndryshime kushtetuese dhe ligjore, a është diskutuar dhe miratuar në mbledhjen e përbashkët prokurorëve? Pyetja e dytë lidhet me aktet nënligjore. Dispozitat 13 dhe 15 të ligjit tuaj organik parashikojnë se prokurorët e posaçëm në mbrëmtarinë e tyre zbatojnë udhëzimet e përgjithshme të dhëna me shkrim nga prokurori më i lartë, që është drejtuesi i prokurorisë. Pyetja është, cilat janë, po bëjmë disa pyetje që
nuk lidhen detyrimisht dhe specifikisht me individit, por me institucionin, për sot dhe për nesër. Sepse dhe rekomandimet tona nuk janë individuale, janë edhe në sensa fatgjatë, se si ta përmisojmë gjenë në qovës ku ka vënd. Se kjo është funksioni jonë këtu. Cilat janë udhëzimet e përgjithshme me shkrim që janë nxjerrë nga drejtuesi i institucionit gjatë vitit 2021 për prokurorët e prokurorisë posaçme sipas parashikimit të këtij ligji organik. Në raportin e Bashkimit Evropian në fund dhe në fundin e 2021 në progres raportin konstatohet se në vimësi në fakt prej vitesh se dënimet në rastet që përfshin zyrtar të lartë mbeten ende të kufizuara, duke nxitur një kulturë të mosndëshkimit brenda niveleve të larta të shtetit. Ndërkohë, në opinionin publik dhe jo vetëm, flitet prej vitesh për një numër çështjes me ndjeshmëri dhe interes të veçantë shoqëror. Brenda juridiksionit tuaj ju mund të jetoni shumë çështje në volum, por nëse nuk ka prioritet dhe fokus për çështje të tilla, rrezikon të bjerë besueshmëria e publikut në vlerësimin tim. Është e njohur sentenca, drejtësia nuk mjafton të jepet, por ajo duhet besohet si atë. Dhe në këndvështrimin e publikut, ky element ka rëndësi të veçantë. Dhe jo rastësisht, raporti i fundit i Tajeksit gjithashtu nënvizonte prioritizimin e çështjeve. Ju thatë që nuk mund kërkohet një strukturë e vetme të bëjë gjithçka, pa diskutim. Por jo çdo çështje trajtohet një lloj me të njëjtin vlerë. Pa dyshim, çështjet që kanë interes të posaçëm publik kanë më shumë vëmendje nga prokuroria. Dhe në këtë kontekst, a është ky një këndvështrim, një shqetësim që e ndani edhe ju dhe prokurorët tuaj gjithashtu? Apo ka vend për një qasje tjetër edhe në këtë aspekt për të pasur më shumë proaktivitet dhe fokus në çështjet e korrupsionit? Pavarësisht nga koha kur janë zhvilluar dhe me cilin kanë të bëjnë. Çështja tjetër lidhet me faktin që në raport ju trajtoni kryesisht në funksion të realizimit të rekomandimeve aspekte që lidhen me pavarësinë e prokurorit. E bëni. Edhe është një gjë shumë e mirë, gjë e dobishme. Si pas nenit 13 të ligjit, parashikohet se prokurorët e posaçëm veprojnë dhe marrin vendime në mënyrë pavarur, bazuar në parimet e lishmërisë, objektivitetit dhe panshmërisë. Pyetja ime, ose më saktë kam 2-3 pyetje këtu. A janë prokurorët realisht të pavarur në vendimarrjet e tyre, apo vazhdon praktika e vjetër e konsultimit të çështjes? Kompetencat administrative të ushtruara nga drejtuesi dhe zëvendësit e tij, a e bëjnë të ndikueshëm procesin kontrollin mbi dosjen? Ju, bazuar në ligjin kuadër të prokurorisë, a jep një udhëzime me shkrim për çështjet e veçanta? Apo, meqense nuk është parashikuar në ligjin tuaj organik, nuk e keni këtë praktikë? Ashtu siç e kanë drejtuesit, udhëzime me shkrim për çështjet e veçanta ndaj prokurorëve dhe që i bashkangjitet dosjes për çështje konkrete. Në raportin e prokurorisë posaçme deklarohet se shorti hidhet manualisht. Pse nuk është organizuar që shorti hidhet elektronikisht dhe a mundet që kjo të ndikojë në mungesën e pavarësisë prokurorëve dhe mund shërbej në një rast saktuar edhe si një kontroll mbi çështjet konkrete? Tjetra, në raportin e paraqitur në faqen 1 të që në faqen 1 të raportit, thuhet se nga ana e institucionit nga SPAKU janë filluar kryesisht 15 procedime penale. Thuhet aty, filluara kryesisht, që janë rreth 5% e totalit procedimeve penale të regjistruar për të vit, ose mesatarja një çështje për çdo prokuror. Kjo i bie mos gaboj. Ndërkohë, po të krahasojmë shifrat e raportuara për vitin 2020, ato janë o pak më larta o diçka të një shifre të tillë, të filluar kryesisht. Kur ndërkohë
ka pasur më pak prokuror. Gjithashtu, nga raportet ndërkombëtare rezulton se në bazë të rasteve të studiuara, shumë shpesh hetimet nisin kryesisht në mënyrë reaktive. Prej vitesh raport progresi i Bashkimit Evropian insiston për nevojën e hetimeve kryesisht dhe ato proaktive. Pyetja është, në këndvështrimin tuaj, në analizën që mund të keni bërë ju dhe trupa e prokurorëve, pse ky numër i ulët çështjeve të filluara kryesisht nga prokurorët dhe pse kaq pak hetime proaktive, sidomos në çështje penale që lidhen me korrupsion? Këtu u trajtuan edhe disa çështje që lidhen me byron kombëtare të hetimit. Të nderuar shikues, ju po ndiqni përgjatë gjithkohës mbledhjen e Komisionit të Ligjeve. Ka fjalën tani zoti Xhafaj. Shkojmë në një hapësirë publicitare dhe kthehemi pas pak.